Të nderuar zonja dhe zotrinj, familjarë të dëshmorëve, veteran të luftës së ushtrisë qirimtare të Kosovës, i nderuar drejtor i drejtorisë për kulturën dhe sport, zotri Kushrim Zeqiri, deputet respektuar, përfaqësues të institucioneve dhe subjekteve politike e shoqërore, spektator të dashur, mirë se keni ardhur në koncertin festiv Festa e Pavarësisë në nderë të festës së flamurit, ditës së pavarësisë së Shqipërisë. Festë kjo e organizuar nga qendra kulturore Qello Duo e mbështetur nga Komuna e Gjilanit dhe Drejtoria për Kulturën dhe Sport në Gjilan. Në emër të shoqatës dhe të organizatorve, urima festa gjithë shqiptarve anë e mban globit. Sot, qendra kulturore Qello Duo do të paraqitet me një program të larmishëm dhe të pasur artistik, të përgjedhur nga këshilli artistik i kësaj organizate. Para se të vazhdojmë, dua t'i falemderoj të gjithë ata që e ndihmuan realizimin e këtij programi të organizuar për festën e flamurit kombëtar. Dhe ata janë Komuna e Gjilanit me kryetar zotri Alban Hysenin, Drejtorin për Kulturin dhe Sport në Gjilan me drejtor zotri Kushrim Zeqirin, Teatrin e Qytetit Gjilan me drejtor Erson Zymberin, Skenografia, Ndriqimi, Gjirimi dhe Fotografia, Produksioni Art Fabe, Zërimi DJ Albani dhe ton mjeshtër Besim Baftiu. Tani programin e vazhdim nis me këngëtar e instrumentist profesional, valle koreografike. Programi vazhdon me këngën Mora Fjallë, interpretuar nga Lumturie Shabani. Diana Toska rrjedh në këngë Ligjërime. Disa valle koreografike nga ansambli Gjilani. Finesa Selimi Moj e Bukur Arbëri. Blend Ibrahimi Udhët e Mia. Zyrie Bajrami Agimet Shqipëtare në përcjelljen e Elona Sadikut në piano. Dhe Elona Sadiku Margjelo. Dëgjim të këndshëm. Thank you.
dhe trima nga për me misje. Thank you.
faleminderit. Që të shkoj e si dit e nat Pysin zoqt e malit nuk më lën reha Pysin adon pysin si kur nuk e di U shkojnë Kosovarët se në Kosovë nuk ri Pysin adon pysin si kur nuk e di U shkojnë Kosovarët Se në Kosovë nuk rrim Detit po të shkoj Dita mbëhet nat Pysin balt e detit Nuk më le rehat Pysin atom pysin Sikur nuk e di Ku shkojnë ulqinakë, pse në ulqin nuk rrin Pysin aton pysin, si kur nuk e di Ku shkojnë ulqinakë, pse në ulqin nuk rrin Sharit po të ngjitet E si dit e nat Pysin zoqt e malit Nuk më le rehat Pysin aton pysin Sikur nuk e di Ku shkojnë të tovarët Se të tovë nuk ri Pysin aton pysin Sikur nuk e di Ku shkojnë preshevarët Se të preshev nuk ri Thank you.
Besojmë që jeni duke u kënaqur me këngë valle të bukura. Një duar troketje të madhe meritojnë edhe orkestra profesionale e mrekullueshme. Në nëthejqen artistike të Murat Ismailit dhe të madhit, profesor Burhan Azizi, udhëheqës i orkestrës dhe aranjues i të gjithë këngëve. Dhe tani ftojmë në skenë Rina Kurteshi me këngën Albulena, Gramoz Daku Malesori, grupi i këngëtarve Potpuri Pa Bashkim Nuk Ka Fuqi, Gjamadani Kuq Si Gjaku, Yll Kadema me Un Biri Yt Kosovë dhe kënga përmbyllëse këti koncerti dueti Lumturie Shabani dhe Elona Sadiku, Shqipëri o Vendi Im. Ti presi me duar trokitje. Să
bărbat. Thank you.
Edhe një herë i falemnderojmë në emër të Qendrës Kulturore Qello Duo, Komunën e Gjilanit, Drejtorin për Kulturin i dhe Sport që na ndihmuan dhe besuan realizimin e këtij koncerti festiv Festa e Pavarësisë përndër të festës së 28 nëntorit, Teatrin e Qytetit të Gjilanit me drejtor Erson Zymberin, skenografin, ndriçimin, xhirimin dhe fotografimin, produksionin Art Fabe, Zërimi DJ Albani, Ton Mjeshtër Besim Baftiu, udhëheqësin artistik Murat Ismailin, Burhan Azizin, udhëheqësin e orkestrit dhe aranzhuesin e të gjitha këngëve, të nderuar pjesëmarrës. Ky ishte programi ynë artistik përndër të festës së flamurit kombëtar dhe festës së 28 nëntorit. Miru pafshim në ngjarje tjera kulturore.